Do ndikim tani të plot intervistën që dha për Vision Plus drejtori i përgjithshëm i Alt Telekom dhe Eagle Mobile Erkan Tabak, i cili flet për shërbimin më të ri në fushën e televizionit që është IPTV-a. Zoti Tabak, ju falenderoj fillimisht për intervistën. Prej pak kohësh ka hyrë në treg një shërbim i ri që është televizori nëpërmjet internetit. A mund të na thoni konkretisht çfarë është ky shërbim dhe çfarë risish sjell për tregun mediatik në vendin tonë? Thank you very much. It's my pleasure to explain about IPTV. Së pari ju falenderoj për prezencën tuaj. Është kënaqësi të flas rreth shërbimit IPTV për televizionin tuaj. Këtë shërbim që ne kemi quajtur Alp TV është teknologjia më e fundit inovative e transmetimit televiziv. Ky shërbim mund të ofrohet teknikisht nga operatorët që ofrojnë internet për abonentët e tyre. Por ata që kanë shërbimin fiks, ato të internetit dhe telefonisë fikse në shtëpitë e tyre. Ky është një shërbim interaktiv që nënkupton se transmetimet nuk janë një drejtimësh, por dy drejtimësh, që do të thotë se përdoruesi mund të kontrollojë transmetimin televiziv apo ato që ai dëshiron të ndjek dhe kur dëshiron ta ndjek. Kjo është teknologjia më e re dhe ne jemi shumë të lumtur që tashmë i ofrojmë atë në Shqipëri. Po unë si konsumatore çfarë përfitimesh do të kem nga ky shërbim? We are making life of consumer extremely easy. Ne po mundohemi që jetën e konsumatorit ta bëjmë sa më të lehtë. Mjafton të vizitoni një pikë shitje Alp Telekom dhe ju mund të merrni shërbimet kryesore që kemi, si televizion, internet, telefoni fikse, deri tek telefonia celulare që mblidhen në një faturë të vetme. Nga kjo pikë e ndërtuar mbi konceptin One Stop Shop, ju mund të gjeni zgjidhje për çdo nevojë komunikimi që keni. Me këtë lehtësi, çdo konsumator mund të marrë gjithçka në shtëpi për sa i përket komunikimit nga një pikë vetme. Ky është avantazhi kryesor. Por edhe avantazhi i shkurtimit të shpenzimeve është diçka mjaft e rëndësishme. Kjo për shkak se ne ju ofrojmë të gjitha, shërbimet internet, shërbimet celulare, shërbimet fikse të gjitha bashkë që nënkupton një shkurtim të madh shpenzimesh dhe kohë, nëse e krahasojmë me rastin kur këto shërbime i merrni nga burime të ndryshme veç. Versus if you try to source it from different sources differently. A mund të na thoni se sa popullor po rezulton ky shërbim në qytetet si Pogradec, Erzec apo Korçë? Pogradec and Korçë, it was the first region we launched our services. Pogradeci dhe Korça ishin qytetet e para ku ne lançuam këtë shërbim dhe kërkesat ishin të paimagjinueshme. Ne kemi në këtë zonë mbi 1000 abonent dhe përshtypjet e tyre për këtë shërbim janë mjaft mbreslënëse. Kërkesat e larta ishin një surprizë për ne dhe jashtë çdo parashikimi. Në pak ditë, ne nda mbaroi stoku i dekodarave. Përshtypjet e përdoruesve ishin mjaft të kënaqshme dhe një element i rëndësishëm ishte edhe cilësia më e lartë e transmetimit interaktiv. Transmetimi interaktiv nënkupton se kontrolli i transmetimeve tashmë është në dorën e përdoruesit. Ata mund të shohin atë që dëshirojnë në kohën që dëshirojnë. Nuk ka pse përdoruesi të kontrollohet nga transmetimet, por mund të kontrollojnë gjithçka nëpërmjet IPTV. Veçanërisht, ata mund të shohin edhe video on demand, pra videotekën personale, ku çdo përdorues mund të kërkojë një film të veçantë, një serial kurdo që dëshiron ta ndjejë. Pra, këto janë pak a shumë çka kemi nisur të ofrojmë në Korçë dhe Pogradec, ku edhe kërkesat ishin shumë të kënaqshme. Përsa i përket planeve për të ardhmen, zoti Tabak, ç'mund të na thoni më tepër, ku do të shtrihet më tej ky shërbim, në cilat qytete? In our plans. Sipas planit ton, tashmë sapo kemi kaluar në Fier, më datë 2 korrik. Do ta shtrim edhe në disa zona të Fierit gjithashtu. Më pas, në një periudhë dyjavore ne do të jemi në Shkodër, më tej në Vlorë, në Gusht ose Vjeshtë ne do të jemi edhe në Tiranë, dhe më pas do të kemi një shtrirje kombëtare. It will be our national launch. Ky shërbim ofrohet në bashkëpunim edhe me kompaninë Tring. Si mund ta përkufizoni këtë bashkëpunim, zoti Tabak? Ne nisëm këtë projekt me partnerin Tring. Përderisa ne jemi një kompani që ofrojmë teknologji dhe jo përmbajtje, ja besuam pjesën e përmbajtjes profesionistëve të kësaj fushe, kompanisë Tring. Kjo kompani ka një përmbajtje të mrekullueshme për t'i ofruar abonentit. Me profesionalizmin dhe organizimin e Tringut, ne po u ofrojmë përdoruesve tanë përmbajtje, si kanalet, serialet dhe interaktivitet. Ne përdorim infrastrukturën tonë për të arritur të abonenti me të njëjtën linjë, që është edhe shërbimi i telefonisë apo internetit, ADSL. Zoti Tabak, ju falenderoj që ndatë me ne këto informacione. Thank you.